Saliu alejhi selam ka pru islam politik. E këta janë konë shumë, domon, largpamës e kanë diktu më herët. Edhe kanë hetu që ky s'ban me njek se ky njeri, domon, s'i ka qëllimet e qarta. E mirë, çfarë besimi ju përshtatet juve? Ky ka thonë mos, për shembull, nuk bën ju me bo, se mos me bo. Nuk bën këto me dhunë kullu, ka përzi në detajet e jetës. Ja, në stojmë kështu, e qysh doni ju pra, ju të mençurit. Qysh doni ju? Na dojmë me pranu që Allahu është një. Qështu? Mas saj, qysh don bre njeri Allah Zotin, çka ju këni të kështë me Allah? Njeri është i lidhë me Allah që do. Unë për shembull, unë për shembull se dikush namazin e kam meditim, dal i mshel sytë dhe meditoj. Ti futesh në xhami, dikush për shembull hyn në mal, dikush noton në bazen, qashtu. Gjithkush e ka, pse po përzihen jam? Mentaliteti i kufizimit të autoritetit të shpalljes. S'ban me dalë prej xhamisë, s'ban me këto tjera me dhonë përgjigje, ti s'ban të përgjigje, s'ban. Na s'e kena problem shpalljen, sot, në nga saj, në në besimtar, ama ti që shpëna, si me bërë me ti me na problem. Që shtot ka thonë ata, për, për sa ju. Andaj ty duhet me të refuzu ty, e për shkak të vërtetës, da nga saj në në refuzu të vërtetën. Po e kena hetu që ti e ki, me na e marrë këtu për atë. E Allahu tha, sejalemune gaden menil kedhabul eshir. Nesër keni të kuptu pra kush qenka gënjeshtari edhe përfituesi. Kush ka pas hile këtu? Kush ka pas kalkulime personale? E kush ka qenë i sinqertë? Keni me marrë është gaden. Nesër, nesër është edhe dunja. Kalojnë sistemet, kalojnë situatat. Ishe të njerëz, fol me parola të mdhaja. Deri tani që shpak, goxha, goxha me ironimet e tjera. E na majke derse, na majke, apo, këshilla të mëdha për patriotizëm e për kështu me radhë. E dul, e i bën Zoti hudhër udhë një. Para ahiretit. E nesër, që se kemi kuptu, se a ka qenë islam me ngjyra, pa ngjyra, domethonë ka qenë liberal, jo liberal, keni me kuptu krejta. Ve sejalemune gaden, që do të do, që njeri me thonë, sonte s'po muj, nëse kemi ka pak qështë, nesër në të gjatë natës për gjumë, no. A kupton? Se që ku me ngu, ku më del, normal nuk është të thjesht me pas në emergjencë. E kur Allahu thotë sejalemune gaden, nesër ju keni me pa pra, kush ka ardhë me mashtru e kush ka qenë i sinqertë. Kjo është e fuqishme, vëllezër.